Akuzat e Erben Ahmetaj ndaj qeverisë, Rama në Raj 3. Kryeministri Edi Rama në intervistën me gazetarin e Raj 3, Giorgio Motola, ka folur dhe për akuzat e ngritura nga ish-zëvendës kryeministri Erben Ahmetaj. I pyetur nga gazetari italian për akuzat Ahmetajt për kanabizimin e vendit dhe lidhjet e qeverisë me eksponent të krimit, Rama u mundua të anashkaloj situatën duke u përgjigjur se personi në fjalë ka probleme me drejtsinë. Pjesë nga intervista, kemi folur me një eksponent, ish eksponent rëndësishëm të qeverisë suaj, i cili pretendon se vitet e kaluara shpesh gjatë mbledhjeve zyrtare të qeverisë ka paralajmëruar për kanabizimin dhe se ju keni thënë që do të jetë një bost, një kontribut i rëndësishëm për ekonominë, do të zhvilloj shqiptarët. A është e vërtet? Rama, nuk ti me kë keni folur, po unë nuk ju besoja shumë atyre që flasin pasi nuk u angrohë më të ndenjurat karike e pushtetit. Kështu e mendoj unë, nuk janë njerëz që duhen marrë seriozisht, por vetëm mund të më shirohen. I njëti person pretendon se në këtë zyrë kanë ardhur dhe shefat e organizatave kriminale shqiptare dhe ju i keni takuar këtu, i njëti burim? Po, atëherë duhet jetë një burim të rësisht i ndotur dhe duhet të ketë probleme me drejtësinë. E megjithatë, ka mbajtur poste shumë të rëndësishme në qeveritë tuaja. Ah, kemi një thënie ne në Shqipëri, pyll pa dera nuk ka.